Mirëmbrëma të ndëruar shikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion informativ në televizionin e Prizrenit. Para fundit të vitit pritet të ndahen qelësat edhe për bllokun e tretë të banesave në lagjen Petrova. Bën publike akuza që rezultuan me dënimin për një vit burgim të ish-kryetarit Prizrenit Ramadan Muja. Para burgim për therje me thik në parkingun e veturave në Prizren. Zyrtarë të lartë të ekzekutivit të Prizrenit kanë bërë të ditur se bloku i tretë i banesave sociale në lagjën Petrov do të finalizohet gjatë këtij muaji, ndërsa bloku i katërt është në ndërtim e sipër dhe se punimet aty do të përfundojnë gjatë vitit të ardhshëm. Drejtori për mirëqenje sociale Feis Kabashi dhe kryetari i komunës së Prizrenit Myler Haskuka kanë folur rreth angazhimeve për të siguruar kul mbikok për familjet skamnore si dhe për kategoritë dala nga lufta. Drejtori Feis Kabashi tha se dy bloqet e para me gjithse i 60 banesa janë të përfunduara dhe se aty tashmë banojnë përfituesit e përzgjedhur nga Komisioni për Katës Komunal në lagjen Petrova, ndërsa pritet që së shpejti të finalizohet bloku i tret me 30 banesa para përfundimit të vitit. Derisa bloku i katërt është në ndërtim e sipër dhe se punimet aty duhet të përfundojnë gjatë vitit të ardhshëm. Bloku i tret kam premtimin zyrtar nga punëkryesi që këtë muaj do të na dorëzojë qelësat dhe ne urgjentisht ja shpërndajmë banorëve sepse edhe aty banorët janë të zgjedhur. Se kush ka më jetuar këtu. Njëkohësisht në këtë lagje është duke u ndërtuar edhe bloku i katërt, për cilin do të përfundojmë vitin tjetër si pas kontratave që ekzistojnë. Ndërkaq, kryetari i komunës, Myter Haskuka, tha se për vitin që po e lëm pas, kemi shpërndar material ndërtimor për ndërtimin e 21 shtëpive për familjet skamnore, si dhe për 32 të tjera kemi mundësua regullimin e qative për përmisimin e gjendjes së banimit social për këto familje. Si vjetë me material ndërtimor, do më nënë jam fërnëzit dukërat 41 familje për shtëpi edhe 32 kulme. Të gjitha po në krasime vitet e kalume, do më nënë kontraktori i ka bojë edhe ndërtimit. Do më nënë ne pës asaj që kemi lonë ato 20 gjatë fes 28 nëntorit, tani jam përfundu të gjitha punimet edhe në 20 shtëpi të tjera, të si edhe ndoshta javën e ashme do të vizitojmë ato që janë të kam fillu me jetu. Edhe në këtë aspekt, domethënë edhe 41 familje faktikisht si vjet ju është siguru strehimi, edhe 31 familje kanë kulm të ri mbi kokë, edhe besoj që edhe këto kanë kontribuat që të rregullohet pak gjendja e aspektit social të familjeve nevojtare në Prizren. Drejtori Feis Kabashi tha në fund se në tre vitet e ardhshme, pas miratimit dhe të planit për banim social, për çdo vit do të ndërtojmë 33 deri në 35 objekte banimi për familjet në nevojë. Tu duke u ndërtuar lamella 4, ku do të përfitojnë 30 familje, njëkohësisht ne si drejtori tashmëve që jemi në përfundim, do ta vetëm e kemi fazën e dëgjimeve publike dhe kalimin në asamble, ndëgjimin me asamble dhe të planit për banim 3 vjeçar banim social, me të cilin parashohim që çdo vit 3 vitit të ardhshëm ti sistemojmë nga 33 deri në 35 familje. Do të thonë brenda këtij mandati që ne kemi, shpresojmë që rreth edhe 120 familje tjera do t'i sistemojmë. Ndryshe, numri i familjeve skamnore të cilat kërkojnë mbështetjen nga komuna për ndërtim të objekteve të banimit social është shtetë i lartë. Pas dënimit të shqiptuar nda ish-kryetarit të Prizrenit Ramadan Muja me një vit burgim e kusht, bën të ditura pikat e akt akuzës që rezultuan me vendim dënuës ndaj tij. Gjykata e Gjilanit ka shpallur dje verdiktin ndaj ish-kryetarit të Prizrenit Ramadan Muja dhe ish-zyrtarëve të tjerë të kësaj komune, të akuzuar bashkë me të për vepra penale të keqpërdorimit të detyrës dhe autoritetit zyrtar. Kështu Ramadan Muja për pikën 1 të akuzës lirohet veshpallët i pafajshëm. Për pikën 2-3 të akuzës, Ramadan Muja dënohet me dënim unik, me burgim prej 12 muajve me kush që brenda 2 viteve mos të kryej vepër të re penale. Ndërsa i akuzuari Minir Krasniqi u dënua me 6 muaj burgim me kush që brenda 1 viti mos të kryej vepër tjetër penale. Avnia Demaj u dënua me 5 muaj burgim me kush që brenda 1 viti mos të kryej vepër të re penale.
Sadik Paqarizi u dënua me burgim prej 6 muajve, me kush që po një vit mos të kryej vepër të re penale. Për pikën e 4 është referuar akuza sepse është parashkruar vepra penale për këtë akuzë. Në akuzën e përfaqësuar nga prokurori i shtetit Fikrie Fejzullahu Krasniqi, thuhet se Ramadan Muja akuzohej për 4 pika të keqpërdorimit të detyrës apo autoritetit zyrtar. Me të njëjtën akuzë bashkë me kreun komunal të Prizrenit ngarkonëve 4 zyrtar të kësaj komune, Sadik Paqarizi, drejtori i drejtorisë urbanizmit dhe planifikimit hapsinor, Avnia Demaj, Abdulla Tejeci dhe Minir Krasniqi, drejtor i drejtorisë së administratës. Avnia Demaj, Abdulla Tejeci në periudha të ndryshme kohore, për të cilat akuzohen, drejtuan drejtorinë për gjeodezi dhe katastër të komunës së Prizrenit ose ishin ushtrues detyrë të saj. Sipas akuzës, 5 të akuzuarit me qëllim dhe për arsye të sjelljes së dobis pasurore për të tjerët nuk kanë zbatuar një vendim të gjykatës supreme. Kanë dhënë në shfrytëzim tokën që ishte nën administrimin e Agjencionit Kosovar të Privatizimit, dhe në një rast tjetër kanë dhënë në shfrytëzim pa pagesë tokën e komunës pa përfillur procedurat ligjore. Kjo sipas akt akuzës ka ndodhur gjatë një periudhe kohore prej vitit 2008 deri në vitin 2012, kur zyrtarët komunal në këtë periudhë kanë kryer edhe një vepër tjetër penale, duke penguar edhe ekspertë të tjerë të gjeodezisë për të dëshmuar në përseanca gjyqësore të të dëmtuarve në këto keqpërdorime me toka në së paku 7 raste. Vlera e disa tokave për të cilat zyrtarët komunal prizrenas akuzoheshin se kanë keqpërdorë detyrën zyrtare kap shumën prej rreth 200.000 euro. Rastin ndaj Mujësve të tjerëve ishte vendosur më parë në gjykatën e Prizrenit. Muja për 4 pikat e akt akuzës në gjykimin e parë ishte dënuar me burgim prej 2 vjetësh, me kusht që ai mos të kryej vepra tjera penale gjatë 3 vjetëve. Ai po ashtu mori edhe dënimin plotësues, ndalimin e ushtrimit të funksioneve publike në kozgjatje prej 30 muajsh. Në rastin e njëjtë të gjykuar nga gjykata e Prizrenit, Minir Krasniqi, ish drejtori i administratës publike, ishte dënuar me 1 vit e 6 muaj burgim, me kusht që për 2 vjet mos të bëj vepër tjetër penale, si dhe mos të ushtroj funksione publike për 18 muaj. Kadri Ukimeri, ish drejtori gjeodezisë ve Sadik Paqarizi, ish drejtori urbanizmit, ishin dënuar me 8 muaj burgim, me kusht që për 2 vjet mos të bëj vepër tjetër penale. Ndërsa, ndaj Kadri Ukimerit, tani është përfshuar procedura penale pasi që i njëti tashmë është i ndjerë. Avnia Demaj, ish drejtori gjeodezisëve katastrës, u dënua me 5 muaj burgim, me kusht që për një vit mos të shkaktoj vepra tjera penale. Rasti Ramadan Mujës kishte shkuar deri në gjykatën supreme, e cila më pas e kishte kthyer atë në gjykatën e apelit, dhe më pas, gjykata e apelit kishte vendosur që rastin ta kthejë në rigjykim. Pastaj gjykata e apelit vlerësoi se gjykata themelore në Prizren është jo kompetente për të gjykuar këtë çështje, andaj vendosi që Departamenti i Krimeve të Rënda të gjykatës themelore në Gjilan ka kompetencë territoriale për gjykimin e Mujësve të tjerëve. Edicionin e vazhdojmë me një lajm tjetër. Gjykata e Prizrenit ia ka shqiptuar masën e paraburgimit prej një muaji një të akuzuari nga Bardhoci i Kukësit, i cili dyshohet se kishte therrur me thik një shtetas po të Shqipërisë në një parking në Prizren. Gjykata themelore e Prizrenit njofton se sipas kërkesës së prokurorisë themelore e Prizren ka caktuar masën e paraburgimit në kozgjatje prej një muaj ndaj të pandehurit me iniciale J.L. nga fshati Bardhoc, komuna e Kukësit, Republika e Shqipërisë, për shkak të dyshimit të bazuar se ka kryer veprën penale lëndimi rënë trupor. Zëdhënësia e gjykatës Afërdita Kica i ka njoftuar se masa e paraburgimit do të llogaritet prej datës së arrestimit, 17 dhjetor 2018. E cila do të zgjas deri më datën 16 janar 2019. Sipas kërkesës së prokurorisë në Prizren, ka dyshime të arsyeshme se i pandehuri i ka shkaktuar personi tjetër lëndim të rënë trupor me mjet të rrezikshëm, ashtu që me datën 20 dhjetor 2018, rreth orës 13:23 minuta, në automjetin Audi i afrohet automjeti tjetër ku gjendej i dëmtuari me iniciale J.V. dhe pas një mosmarrveshjeje dhe fjaloseje që kishin ndërmjet tyre, fillimisht të largohet nga i dëmtuari, ky i fundit sërish të shkon pas të pandehurit, të cilin përsëri e sulmon fizikisht, atëherë i pandehuri me një mjet të mpret, thik e godet disa herë të dëmtuarin me iniciale J.L. dhe largohet nga vendi i ngjarjes. Me këto veprime, sipas prokurorisë, si pandehuri të dëmtuarit i kishte shkaktuar lëndim të rënë trupor, që ka rezultuar me rrezikim të jetës në momentin e shkaktimit. Sipas njoftimit të gjykatës, a do të argumentohen këto fakte do të vlerësohet në fazat e mëtejme të procedurës penale.
tjera zhvillimet të ditës së sotme, ju ftoj të ndiqni në blokun e vazhdim. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka takuar sot bashkëkryesuesit e ekipit negociator të votuar në kuvend me qëllim të koordinimit të veprimeve dhe afateve për procesin e dialogut. Sipas të parit të ekzekutivit, qeveria e Kosovës ka ndërtuar një ekip dinamik të ekspertëve që ka përgatitur materien gjithëpërfshirëse të gjallë të hapur për debat me qëllim që procesi i dialogut mes dy shteteve të jetë transparent, transmeton Telegrafi. Në një postim në Facebook Haradinaj ka shkruar se është zotuar që qeveria të jetë në funksion të plotë të ekipit negociator dhe se mund të llogarisin interesisht në ekspertizën që e posedojnë të gjithë mekanizmat dhe sektorët e shtetit. Zëvendës kryeministri i Kosovës, Fatmir Limaj, bashkë me Shpend Ametin, të cilët janë mandatuar nga kuvendi për të udhëquar delegacionin shtetëror për bisedime me Serbinë, ka nisur takimet me krerë të institucioneve në vend. Fillimisht Limaj e Ameti kanë takuar kryeministrin e Kosovës, Ramush Haradinaj dhe kryetarin e kuvendit, Kadri Veseli. Krejt këto takime, sipas Limajt, janë në funksion të koordinimit të veprimeve dhe marrjes së të gjithë informacioneve dhe dokumentacionit se çka është diskutuar deri më tani në bisedimet me Serbinë. Lima i thot se procesi dialogut me Serbin do të përshkruhet me transparencë të plot dhe llogaridhënie. Një ditë më parë, delegacioni shtetëror për bisedime me Serbin kanë mbajtur mbledhjen e parë konstruktive në ambientin e kuvendit të Kosovës. Nën kryetari LDK-s, njëherëshe kryetari komunës së Gjilanit, Lutfi Haziri ka thënë se në fund të dialogut Kosova do të merë karige në OKB, ndërsa Serbia do të hapë kapitullin e antarësimit në bashkimin Europian. Haziri në debat plus me Ermal Panduri në RTV Dugagjini ka thënë se nuk ka frikën nga bashkimi Europian në fund të procesit, por ka frikë se do të krijohet një entitet serb në Kosovë. Marveshja do të jetë e balancuar, do të ketë marveshje për vijën kufitare dhe për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Nën kryetari LDK-s ka thënë se është qartësuar e pas një marveshje të mundshme, vendi do të shkojë në zgjedhje patjetër. 30 ditë pas ratifikimit të marveshjes, kuvendi i Kosovës do të shpërndahet dhe vendi do të shkojë në zgjedhje. Kjo do të jetë pjesa e marveshjes edhe në Kosovë dhe në Serbi. Këta deputetë duhet ta dinë sakt se i kanë vetëm edhe 30 ditë dhe pastaj do të ketë storje tjera, tha Lutfi Haziri. Të ndërruar shikues, është koha tani për parashikimin e motit, ndjekim bashkë grafikën për sot dhe nesër. Gjaditës së sotme mbi territorin e vendit ton ka mbretëruar mot kryesisht me vranësira. Në zonën verilindore të vendit, temperaturat minimale kanë qenë minus 5 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale kanë qenë 0 gradë. Ndërkaq në zonën jug perëndimore, temperaturat minimale kanë qenë minus 3 gradë Celsius, ndërsa ato më të larta kanë arritur në 2 gradë. Për ditën e nesërme, meteorologët paralajmërojnë mot kryesisht me diell dhe vranësira. Në vijim ju ftoj të ndiqni grafikën e temperaturave për sot dhe nesër. Para fundit të vitit, pritet të ndahen qelësat edhe për blokun e 3 të banesave në lagjen Petrova.
Bën publike akuzat që rezultuan me dënimin për një vit burgim të ish-kryetarit Prizrenit Ramadan Muja. Para burgim për therje me thik në parkingu në veturave në Prizren. Këtu kemi përfunduar këtë edicion informativ, unë ju falenderoj që na ndoqët, natën e mirë.